Sot kam vendos me paraqit para juve një super recetë pogoçe që ja vlen me provu sepse më të mirë nuk keni gatuar. Shikoni videon deri në fund për ta kuptuar sekretin. Filloj me përgatit pogoçën dhe në një enë po hedhim një të kuq të vezë. Të bardhën e vezë do ta përdorim më vonë. Vazhdojmë dhe shtojmë një gotë me kos dhe gota që unë e përdori është 200 ml. Mande shtojmë gjysë luge të qajit me sot buke. Vetëm gjysë luge, jo ma shumë. 5 lukë të gjelës me vaj. 3 lukë të vogla me kryp, nuk i mbush një bashplot, kështu si në video, edhe tash i përzim mirë. E pasi që të kemi përzier, vazhdojmë edhe shtoj mielen. Unë kësaj recete do t'i shtoj 330 gram miel ose 3 gota, pra të njëta, si kur ato të kosit që i patë. Vazhdojmë shtojmë edhe një pako pluhur për pjekje ose pecip. Krejti përzim mirë me lukë, deri sa të formohet brume. Mandej, vazhdojmë e përzim pak edhe me dorë, edhe kështu e formojmë pra pogoçën o për recetën për sot. Është një nga recetat e preferuara, bohet e butë, pa mbuk, unë jam e sigurt që nëse ju e provoni, keni me pëlqy, edhe recetën s'keni me ndryshu as njëherë. Nuk ka kush që ka me përgatit edhe s'ka me ju bëhe mirë kjo recetë. Vazhdojmë edhe pogoçën e përzim mirë, deri sa të na formohet një kulaq, kështu me dorë, mandej, mund të hedhni edhe në tavolinën e punës, edhe të punojmë me dorë, pra pak miel, edhe ta është vazhdojmë edhe me dorë kështu, e punojmë brumin, për afërsesh një minut, jo ma shumë, edhe pogoçën e kemi gati. Pasi që brumin e kena formu, tash e kemi gati, vazhdojmë edhe japim formë pogaqës duke e shtipëm me dorë. Furën e shporetit e kam lëshuar që të nxehet, pra fura në temperaturë 200 gradë. Edhe e leni që të nxehet më spoku 10-15 minuta, tash mvaret nga fura edhe nga shpejtësia e rrymës se sa shpejt ju nxehet fura e shporetit. Gjithmonë fura të jetë e nxehur para se me shti me pjek pogaçën. Pasi që i kemi dhënë formë kështu, do të vendosi në një tepsi edhe është kjo tepsi 30 cm, mundeni me përdor një tepsi më të vogël, sepse pogaçja është e vogël pra. Nëse jeni më shumë persona në shtëpi, atëherë përgatitni dy pogaçe edhe dy herë brumin pra, e bani, pra e dyfishoni krejt për masat e kësajnë pogaçe. Edhe tash, pogoçën e kena gati, do t'a lyjmë me të bardhën e vezë, mandej do i hedhim edhe pak fara, fara susomi ose fara tjera, tash mbare që farë ju gjinde në shtëpi. Pra do t'a lyjmë mirë në të gjitha anët. Vazhdojmë edhe hedhim farat. Pra unë sot po përdori fara lirë, por ju mund t'i hedhni edhe fara susami. E shpojmë në disa vende me lukë, pra me bishtin e lugës, edhe në furë të nxehur në temperaturë 200 gradë. Për 15 minuta, pogaçja do të jetë gati. Provoni recetën, sepse ja vlen. Pas 15 minutave është skuq mjaftueshëm mirë, po e vreni edhe është gati për me largu nga furra. Pasi ta largoni, do ta mbuloni pak edhe do ta lëni të mbuluar për një 2 minuta, mandej mundeni me fillu edhe me provu këtë recetë të për të mirë edhe të qëshme. Është më rëndësi se bohet e but, ama të për e but. Provo në recetën sepse ja vlen. Tash do të shohim edhe si ka dalë mbrenda, pra brume. Unë jam e sigur që kjo pogaçe është të për e mirë, një super recetë që ja vlen të provohet. Shikoni vetë sa e mirë që është bërë. Edhe e butë,
Bambok. Provone recetën, sepse jam e sigur që të gjithë do të pëlqeni, pasi ta keni provuar, do të na shkruani në koment, a ju ka dalë po gocja e mirë, sikur që më ka dalë mu. Shënone në koment. Kjo ishte e gjitha që kisha përgatitur për sot. Qëndroni me ne për më shumë receta. Mirëmbëjtje.